burna, trupojan, festin e 29 orë. Falderojmë me gjithë pjesë kryetorin e bashkisë për festën që më ka bon. Tendin ko, në sheshin dhe urin për mund, që urojnë gjithë shqipëra që ndodhen këzu 28 orë që në 5 vjetur një pomarësisë. Bashkim po në gjyra, pa qa kërët ka mund, shkëm dhe kërët gjithë. Bashkim edhe vlasnim shqiptarë këtë që ndodhen. Lavdi 28 orë, vetën a ishtë urojnë 5-9 orë, vetën të tretë të tërpojshë. Falinderit. Që fa në po për fesë po për shqipë të tërpojshë? Kjo fesë është gjithë shqipë falësve. Unë kam 25 vjetë që vi nga Kuksi këtu. Para 90-ës kam ardhë me noftë shtetit të shqipë me temë. Festa është madhështore gjithmonë dhe do ngrihet edhe më lartë të flamuri. Suksese, inshallah, Zoti e ban mirë për shqiptarët dhe flamurin të më lartë. Я тоже не реагирую. Я тоже не реагирую. Я тоже не реагирую.